Festa e Afërditës është kthyer në një aktivitet të përvitshëm në qytetin e Belshit. Një ndër aktivitetet kulturore të kësaj feste ishte dhe Misa Afërdita 2022. Festa e Afërditës është kthyer në një aktivitet të përvitshëm në qytetin e Belshit. Një ndër aktivitetet kulturore të kësaj feste ishte dhe Misa Afërdita 2022. Misa Afërdita 2022, ky spektakël i mrekullueshëm, u organizua nga Bashkia e Belshit në pedonalen Buzliqenit ku ngrihet ky qytet. Për mua ishte një kënaqësi shumë e madhe për që kam bërë organizimin e këtij aktiviteti dhe vazhdoj ta bëj çdo vit. Falenderoj gjithashtu dhe kryetarin e bashkisë që më ka dhënë mundësinë që un talentin tim ta shfaq në Belsh. Gjithashtu nuk le pa falenderuar të gjitha shkollat e bashkisë Belsh të cilat bën të mundur këtë aktivitet, sepse pa ndihmën e atyre natyrisht ne nuk mund të bëjmë asgjë dhe i falenderoj shumë pasi aktiviteti zgjati pak gjatë dhe të gjithë i falenderoj jashtëmase shumë. Spektakli konceptuar në formën më të mirë të mundshme të konkursit të bukurisë u shoqërua midis pauzave të paradës së 17 bukuroshëve konkurrente, edhe me këngë të muzikës së lehtë, valle popullore, interpretime karakteristike të treve së Dumres, dance e të tjerë. Pjesë e reportit ishin kryesisht artistë vendas të ftuar special, si dhe nxënës të shkollave nga njësitë administrative të Bashkisë Belsh. Ndërko bukuroshet që morën pjesë në këtë event sfiluan me veshje elegante, moderne dhe me veshje karakteristike të zonës së Dumres disa herë para publikut. Në fund juria e kryesuar nga kompozitori i mirënjohur Naim Gjoshi, shpallu i fitues të Misa Afërdita 2022, Roshe Çapo. Gjithse u vlerësuan 7 bukuroshe për kategoritë ndryshme. Çmimin fitues e shpallu i krye bashkiaku Arif Tafani, ndërsa kurora misit ju vendos nga fituesja e edicionit të kaluar Anita Hysa. Festa Afërditës është bërë traditë në Belsh dhe çdo vit sa vjen bëhet edhe më masive dhe unë doja t'i falenderoj të gjithë në seancën. Pjesëmarrës edhe jo, si dhe stafet e shkollave për seriozitetin dhe impenjimin në përgatitjen e kësaj feste. Festa po përfundon tani në fakt, sepse ka filluar prej një muaji me kampionatin e futbollit, lojrave mendor, festimet sot të ritualit të Afërditës, recitime, teatr dhe jam rrim në basë koncertit Bukur Mal Banim edhe tek fitusja e Misa Afërditës. Kam dhe dy falëndërime tjera në fakt, rastësisht me të njëjtin mbiemër. Falëndërimin e parë kam për Naim Gjosin, kompozitorin e madh, mjeshtrin e muzikës, nderin e Dumres, një dorë dorëkite për Naim Gjosin që ishte me ne sonte, dhe tjetrin për Estrev Gjoshi, në fakt që është një sponsor i përhershëm i koncerteve dhe i kulturës belçake, edhe pse jeton jashtë Belçit, shpirti nuk i ndahet asnjëherë nga Belçi. Falenderoj gjithashtu edhe organizatorët Rigersin që këtë punë bën me pasion. Atëherë Misa Afërdita jepet Roshe. I know you told your friend you're not okay and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. Mua sepse aty kisha vajzë akoma më të bukura, por i falendoj Jurin dhe Krenar Korçën për këtë organizatë. Jo, nuk e prisja më të drejtë.